Atahő nastupi. Соня нухнда одаяты. Звидригалёвья бинди тунян, ток сэхи текаи. Я шико никто, саи курхюри на дам. Бештройник от дэр, а ё аштэм билор ме дры. Прапак сай дэри джиндет двома и София Семеновас. Пран дэрэс джиндет ню тавалин. Е вендо са он ми чилим че тат джоя ма мир. Пэр джуат? По, пэр джова. Я ли траюай? Ниси Дуня, дука е вендос рата на тавалин. Вала ще мундур кьо че шкрани кту? Ю алю дони при ня крим, че Джоян га им влашт, крюер. Нук ю бесой. Нук е бесон? Вла ю ай ердит и София да и Рафео джисшка. Ай ешт врасас. Ай врау пляком фай де джеш, са ци деси чонте сенде. Врау джитащу мотрене сай, ме емрин Лизавета, че хюри растасишт. И врау то дуя ме сапатен, че соли ме вете. И врау, че ти грабисте, да и грабити, мори парат да диса сенде. Кто я трегой фиаль пр фиаль, Соня Семеновас, е циля ще витме, че ди секретин. Пор на врасен нук мори пьес, а сме фиаль, а сме веприме. Пр кундрази. Утмеруа ни лой си да ютани. Риньечет, а я нук дота трастоят. Кьо ште те па мундур, мърмарите Дуня. Кьо ште гнештър, гнештър, е па безсвешме и шай то вьет, то грабит. Цър сви е киште. Кьо ште пуне джата в дотя. Кьо се тюа шпегой, кад бъме ни теори то лой то вет, ве прими и шантуа ле йохет, но се чолими кресор ешти мир. Ун като теори е ди, дуа то такой Софиян. София кхеет натен вон. Un kështu them. Atëherë ti gënjen, e shikoj ti gënjeve, të gjitha i kishe gënjeshtra. Thuaj se pa ndjenja, a jo u plandos në karige. A jes përkati me oj. Dunja u drodh dhe u përmend. Ndikimi fort. Mërmëriti me vete Zvitri Gajlovi. Avdotja, që të sohuni? Ne do të ashpëtojmë atë. Po të dëshëroni unë e coj ashtetit. Vetëm një fjallë jotja, unë kam para, miqë, bëj gjërat pa mundura, atë që beson ju, do t'a besoj dhe unë. Mos më shikoni ashtu. Vale dini që ju më vrisni. Pa pritur ati ditë shka i ndodhi. Dunja brofi në këmbë dhe usullë të dera. Hapeni, hapeni, thire ajo. Zvidri Gajlovi erdi në vete. Aty s'ka njeri. Tha i qet e mendalesa. Është e kotë të thrasësh. Vetëm të shqetësan. Ku është Qelsi? Hapi derën, tani i shpejt, i poshtër. Qelsin e humbave, nuk e gjej dot. Atëherë kjo është dhunë, bërtiti Dunja. Pa pritur, a janë zori nga gjepi revolverin dhe e bëri gati. Po vëllaj, nga kureshtja të pyes, tha Zvidri Gajlovi. Denoncoje po deshe, mos lëviz nga vendi, mos lëviz. Ti helmove gruan, e di, ti e vrasës. Ajo bëri një hap, u dëgjua e shtëna. Plumbi rëshiti në për flokët e ti, e goditi prapa në mur. A i ndaloj dhe qeshën e zëtullet. Më pickoj grerza, drejt në kokë merë shenjë. Qfar ishte gabim, qëlloni për sëri, unë po presë. Tha i që të Zvidri Gajlovi duke busqesh. Një curili hold gjaku rëshqiti në tëmthin e ti të majt. A i bëri edhe një hap. Dunja tërhoqi këmbëzën shkrap. Nuk ndezi. Qëlluat pa kujdes. Asgjë. Kur i gjohuni, unë po pres. A i që ndroj për balsaj, priste dhe e shihte me vendosmëri të egër, me vështrim plot pasion e epsh të rënd. Pa pritur, ajo e hodhi revolverin. A i u avite Dunja dhe i hodhi dorën rotullmesit. Ajo nuk kundërshtoj, por e gjitha duke u dridhur si gjethe, shihte atë me sy lutës. Më lësho, e luti ajo. Kështu, nuk më do? E pyeti qet ai. Dunja mohoi me lëvizjet kokës. Dhe nuk mundesh? As një herë, për shpëritja i me të merë.
asnjëherë për shpëriti Dunja. Në shpirtin e Svetri Galovit, në qas pati një luftë të mërshme, papritura i largoj dorën, u këthyë dhe shkoj të dritarja. Ja, Qelsi, mereni dhe largohu një shpejt. Dunja mori Qelsin, osulte dera dhe doli me vrap. A i qëndrojte dera edhe 3 minuta, papritur si të shkuan të revolveri. E futi në gjep, mori kapelën dhe doli nga dhoma. Gjitha të mbrëmje, Svidri Galovi e kaloi në përpjetore të ndryshme. Aty nga ora 10, nga gjitha anët, vërshuan retët mershme dhe shiura me gjyma. Në shtëpi u kthye i lagur deri në palc. Grisi 2-3 letra mblodhi të gjitha parat dhe ashtu me kostum të lagur, doli pa e mbyllur apartamenti. Shkoj drejtet e Sonja. Ajo ndodhej në shtëpi. Svidri Galovi ullë në tavolinë, ndërsa Sonjës i thati ullej pranë. Unë, Sofia Semenova, ndoshta do të shkoj në Amerikë, nisi ai. Fëmijët u rregulluan, po ashtu dhe parat për të gjende në vend të sigurt. Ja, merrini këto dëftesa për çdo rast. Kurse këtë mbajeni vetë, është midis nesh, që të mos e marr vesh njeri. Janë 3 kartë monedha, 3000 rubelshe. Ato mund t'ju nevojiten. Arkadi Ivanovic, ju jam shumë mirë njohëse, por tani unë nuk kam nevoj për to. Mund t'ja dalë mban vetë, mos e quani këtë mos mirë njohje. Ato ju duhen, Rodion Romanovic ka 2 rrugë, ose plumbi në bal, ose në Vladimiska. Hë, si të duket Vladimiska? Aja atje e ti pas ti apo ja? Ja që para të nevojiten, tani miru pafshim. Rodion Romanovic të falja. Tamam në mesnat, a i kaloj për mes urës në drejtim të Peterburgut. Shiu pushoj, por frynte erë me uturim. A i qëndroj 1 minut duke par me një farë kureshtje ujin e zi. Por ju duk shumë ftoht që të rinte aty mbi uj dhe u largua nga ura. Si gjeti hotel, hyri dhe kërkoj dhomë. Kjo ishte një kafan skaq i vogël, po e se sa shtati i Svidri Galovit, me një dritare. Shtrati ishte shumë i pistë, një tavolinë e thjeshtë dhe një karrige zinë nga të gjithë hapësirët. Tërë natën e kaloj në ankth. U ngrit ligësht, duke u ndjerë krejt i dërmuar, kockat i dhembnin. Jashtë në rrugë, vare mjegulla e dendur dhe nuk mund të shquaje asgjë. Ai u ngrit, u vesh, nxori nga xhepi një bllok shënimesh dhe në fletën e parë, në vendin më të dukshëm, shkroi disa rreshta. Pas një minute u gjend në rrugë. Ecte rrugës pa takuar askënd. U afrua më pranë një shtëpie. Te porta e mbyllur qëndronte një burrë i shkurtër, mbuluar me një pallto ushtarake dhe kask bakri. Ai e vështroi Svidri Galovin që ankohej, me një vështrim të ftohtë të përgjumur. Të dy e vështronin njëri tjetrin. Këtu nuk ka vend. Unë vëlla po shkoj në vend të huaj, në Amerikë. Në Amerikë, Svidri Galovi nxori revolverin, hoqi sigurisën dhe e vendosi të tëmthi djathtë. Këtu jo, këtu nuk ka vend. U drodha Kilesi, duke shqyrë gjithnjë më shumë bebet e syve. Svidri Galovi tërhoqi këmbëzën. Atë ditë në mbrëmje, në orën 7, Raskolnikovi shkoi tek apartamenti i nënës dhe motrës në shtëpinë e Bakalevit, ku i kishte strehuar Azumihini. Trokiti në derë, ja hapi ëma. Dunja nuk ndodhej në shtëpi. Pëlqeria në fillim shtangu nga gëzimi dhe habia, pastaj e kapi nga dora dhe e futi në dhomë. Ja, më në fund, nisi ajo duke ju marr goja nga gëzimi. Ullu plumbim, ullodhe, asi që nke bërë, tërbalt. Binte shi në noke. Rodja, artikullin tënë në revist e kam lexuar 3 herë, më solli Dimitri për konfiq. Uksova, mendoja me vete, jam e se meret. Ma tregonën, Raskolnikovi mori gazetën dhe i hodhi njësë artikullit. Me gjithë se kjo shkunde e kunder gjëndis shpirtërore të ti, a i provoja të ndjenjë të çuditshme që përjeton autori kur shë artikullin e vetë të partë të botuar. Pas i lexoj disa rreshta,
u ngrys dhe një mall i patreguar i shtrëngoi zemrën. Gjithë lufta e tij shpirtërore e muajve të fundit i erdhi në mendje një herësh. E hodhi artikullin në tavolinë me neveri dhe me inat. Rodja, megjithse nuk marr shumë vesh, megjithatë mund të gjykoj që ti shumë shpejt do të bësh njëri nga njerëzit e parë, ndoshta i pari në botën tonë të mësuar. Dhe të guxonin ata pastaj të mendojnë për ty si kur je ngatruar. Nën, Dunja nuk është në shtëpi? Jo, Rodja, s'para ri në shtëpi, më le vetëm. Dimitri, faleminderit atij, kthehet deri me mua dhe gjithnjë flet për ty. Ti, Rodja, mos u vështo, e jam më shpesh tek unë, gjithnjë të pres. Megjithatë, dua ta di që ti më do. Më mjafton dhe kaq. Të lexoj artikujt e tu në gazet. Nën, lëre atë, tani do të shkoj. Nuk erdha për këtë. Të lutem, më dëgjo. Pulqëria u afrua tër frikë tek ai. Nën, çfarë do që të ndodh? Çfarë do që të dëgjosh? Çfarë do që të thon për mua? A do të më duash si tani? Pyetja i papritur. Rodja, çfarë ke? Si më pyet për këtë gjë? E kush do të më thot mua për ty? Erdha të të them se të kam dashur gjithmonë. Erdha të të them se do të jesh fatkeqe, por megjithatë ta dish që të bir tani të do më shumë se veten dhe të gjitha ato që ke menduar për mua, se jam i ashpër e nuk të dua, të gjitha janë gënjeshtra. Ty gjithmonë do të dua. Rodja, çfarë ka ndodhur? Nuk e di, tha pëlqyeria. Por tani e shoh që ti ke një hidhërim të madh, ndaj dhe ndjen mall. Më fal që ta thash këtë, por ditë e natë për ty mendoj, nuk vëgjum në sy. Këtë natë erdhi motra jote, mendjen tek ti e kishte. Rodja, Rodja, çfarë ka ndodhur? Vallë po shkon gjikundi. Po, kështu mendova dhe unë. Do të vi dhe unë me ty, dhe Dunja të do, dhe Sofia le të vinë me ne. Do ta bëj me dëshirë si bien time. Ku do të shkosh? Jam të mirë, nën. Si? Sot? Bërtitja ja. Tani, erdhi koha. Më duhet. Po unë, nuk do të vi me ty? Jo, jo, lutjen e Zotit për mua. Lutja juaj ndoshta do të dëgjohet. Më lërë të bëj kryqin, të bekoj. Ja, kështu, o përëndi, çfarë bëjmë? Pa ishte i gëzuar që atë nuk ndodhe njeri dhe ishte vetëm e nënën. Sa u zbut zemra e ti gjatë gjithë kësaj kohet të të mershme. Ullë me gjojnë para saj, i puthi këmbët dhe të dy të përqafuar qanin. Ajo me kohë kishte kuptuar se të bjeri ditë shkaj të mershme për ndodhte, dërsa ta një erdi një qasti për bindëshme. Rodja, i shtrenjti im, ti nuk do të shkosh tani apo jo? Jo. Do të vish për sëri? Po, do të vi. Do të shkosh larg? Shumë larg. Shumë në. Më në funda ajo shkëput nga krahët e saj. Mbrëmja ishte e freskët, e gëzuar. Moti ishte i hapur që prej mëngjesit. Raskolnikovi shkoi në dhomën e vet, nxitonte. Dëshironte t'i mbaronte të gjitha para perëndimit të diellit. Kur hapi derën, pa Dunja. Vështrimi i saj i drejtuar ngultas nga ai, shprehte tmerr dhe dëshpërim të patreguar. Gjithë ditën isha te Sofia, të prisnim të dyja. Raskolnikovi hyri në dhomë dhe uli dërmuar. Ku ishte gjithë natën? Nuk e mbaj mend. Vendosa t'i jap fund dhe eca pra nevës, por nuk guxova, përshpëriti ai. Lafti Zotit, sa frikë ishim pikërisht këtë gjë, unë dhe Sofia. Raskolnikovi buzëqesh i hidhur. Shkove te nëna? I tregove asaj? Thiri të rangë Dunja. Vallë guxove dhe i the? Jo, nuk i tregova me fjalë, por ajo shumë gjëra i kuptoi. Ajo të dëgjoj ty që flisje natën për qartë. As nuk e di pse u ktheva tek ajo. Dunja, unë jam njeri i ullët. I ullët për dënimin je gati ta provosh. Do të shkosh atëherë? Po, tani. Po, Dunja, që ti shptoja këti turpi, disha të mbytesha. Motër, ti po qan? A mundesh të më zgjatësh dorën? Ti dyshon për këtë? Ajo e përqafoi fort.
Va, duke shkuar të vuash dënimin, nuk do të lash gjysmën e krimit tënd? Thirrja ajo duke shtënguar fort. Krimin? Çfarë krimi? Thirri papritur ai me një tërbim të beft. Atë që vrava, një mort të fliqur, një plak fajdexhesh, një që nuk i duhet askujt, të cilën ta vrisje të falen 40 mekate, e që u thithte gjakun dhe të varfërve, dhe kjo është krim? Mos qaj për mua, do të përpishem të jemi guximshëm, i ndershëm. Pse qan kështu? Ne nuk po ndajemi për fare, bëhu e fort, harrove? A ju afruate tavolina, mori librin e trash të pluhurosur, e hapi dhe nxori prej andej futur me disë fletve. Një portret të vogël bërë me akuarel në një kockë elefanti. Ky ishte portreti i të bijës së zonjës së apartamentit, të fejuar së dikurshme të tij, e cila kishte vdekur nga ethet. Një minutë nguli vështrimin në fytyrën e bukur e të smur, e puthi dhe ja dha dunjes. Ja, me të kam biseduar shumë, dhe për këtë me të vetëm, tha ai menduar. Zemrës së saj i kam thënë shumë, dhe nga kjo, pastaj ndodhi ajo gjë e shëmtuar. Ata dolën nga apartamenti bashkë dhe u ndan pranë shtëpisë. Kur hyri te Sonja, kishte rënë muzgo. Ajo kishte gjithë ditën që priste plot ankth. Madje pushoi së dyshuari në vdekjen e fatkeqit vetëm kur ai hyri. Nga krahërori i saj doli një thirrje gëzimi, por kur e pa në fytyrë papritur usbe. Atëherë po, tha duke vënë buzën në gaz Raskolnikovi. E shikon Sonja, e gjykova në mënyrë të tillë që të jetë sa më e dobishme. Këtu ka një rrethan. Të të tregoj gjatë nuk ja vlen. Ti e di çfarë zien tek unë. Më vjeni natë që të gjithë këta që ke i budalejnë të egrë, do të më rrethojnë tani, do të më pyesin gjithë farë gjepurash, do të më tregojnë me gisht. E di, nuk do të shkojnë tek Porfiri, më ka ardhur në majtë të hundës nga i. Më mirë do të shkoj të shoku im, por ohi. Po, do të acudis, do t'i bëjnë dhe një efekt ati. Sonja nxori në heshtje nga sënduku dy kryqe. Njërin prej druri, tjetrin prej bakri, bëri kryqen vetë, ja bëri ati dhe i vari në qaf kryqin prej drori. Ky është simboli asaj që kryqin e marrë mbi vete, dhe vërtet unë deri tani kam vuajtur pak. Bëje kryqin, të paktën një herë, ju luta jo me zërin që i dri dhe i plot frikë. O, më falj, sa herë të duash. Dhe me zemër të pastër, Sonja, me zemër të pastër. A i bëri kryqin disa herë. Sonja mori shamin e vetë dhe ja hodhi ati në kokë. Çfarë bën? Ku shkon? Qëndro këtu. Jam vetëm. Thirrë ai me inat dhe thuaj se i zemruar shkoi tek dera. Duke kaluar sheshin ai kuptoi fjalët e Sonjës. Shko tek gjyqësimi, për ulu para njerëzve, puth tokën, sepse ti dhe para saj më katove. Dhe thuaj gjithë botës me zë të lartë. Un jam vrasës. Ai ul me gjonjë në mes të sheshit. U përkul në tokë. Puthi tokën me ëndje e gëzim të madhë. U ngrit dhe u përkul për sëri. Shko të falesh, vërejti pran ti një djalosh. U dëgjua një e qeshur. Po shko në Jeruzalem, vëlezër, me fëmijët. Po përshëndetit me të ardhmen i përkulje tër botës. Të gjitha këto thirrje e gozhduan Raskolnikovin dhe fjalët unë e vrava, nuk i dolën që nuk i dolën nga goja. Kur u përkull deri në tokë herën tjetër, pasi u kthye majtas, rreth 15 hapa larg nga vetja, tha Sonja. Siç duket ajo kishte ndjekur gjithëcin e tij dëshpëruese, mbuluar me djersë të ftohta dhe duke mbajtur veten me vështirësi, ajo hapi derën e zyrës. Këtë herë kishte pak njerëz. Nga dhoma fqin, papritur doli Ilja Petrovic Porohi. Të ne? Pse ke ardhur? Thiri Porohi. Mos vall për arsye të... Jo, unë vetëm për erdha të pyes. Mendova do ta gjej këtu Zametovin? A po, jeni bërë mish, kam dëgjuar. Për Zametovin nuk është më te ne, është larguar. Më duket se do t'jap një provim. E t'ja për të mësuar që t'i bësh. Pse t'i fyem njerëzit fisnik, si i poshtëroi Zametovi. Pse, a i më ofendoj do të thoni ju? Ja, shiko, sa janë përhapur vetë vrasjet.
Vajza dje më pleq. Ja, sot në mëngjes na njoftuan për një sotri të ardhur para pak kohësh, i cili vrau veten. Svidrigajlov e kishte mbi emrin. Raskolnikovi u drodh. Svidrigajlov? Svidrigajlov i vrau veten? Thirja i. Si? E njihnit atë? Po. Njihja erdhi para të ca kohësh. Po ashtu është, humbi gruan, njeri i qefit dhe papritur vret veten. Ka lënë një shënim se vdes me mendje të kthjellët dhe kërkon që të mos fajsohet njeri për vdekjen e ti. Ju thatë që e njihnit, atër mund nga të regoni dhe të shka për të. Raskolnikovi ndio si kur mbi kok, i radit shka dhe e shtypi. Ju si kur zbehet, këtu ajri është në bytës. Po, duhet të dalë, mërmërit Raskolnikovi. Më falni, ju shqetsova. O, oh, më falni, si dëshironi, ishte kënaqësi. Ilja madje e zgjati dorën. Unë desha vetëm në doja zametovin. Miru pafshin, pësqeshe Raskolnikov. A i doli, koka i vinte vërda. Në rrugë, i lërgë daljes, Sonja që ndronë të ezbet. I gjitha e ngrirë dhe shikta të egër. A i ndaloj, pësqeshe dhe u këthuje përsëri në rajon. Ilja Petrovic i rëmonte në disa letra. A, përsëri? Harruat ndonjë gjë? Çfarë keni kështu? Raskolnikovi me buzë të zbehta me vështrim të shtangur, u afrua nga dalë tek ai. Deshët i thoshte diçka, por nuk mundi. U dëgjuan vetëm disa tinguj të paqartë. Nuk jeni mirë. Karrigen? Ja, uluni në karrige, uluni. Raskolnikovi u lëshua në karrige, por nuk i hifte syt nga fytyra tepër e habitur e Iljas. I sollën ujë. Unë, nisi Raskolnikovi. Pini ujë. Raskolnikovi largoi ujin me dorë dhe me zë të ulët, me ndalesa, por kuptueshëm, tha. Unë e vrava. Plakën fajde gjesh, me motrën e saj Elizavetën, me sëpat dhe e grabita. Ilja Petrovici mbeti goj hapur. Nga gjitha anët, rendën njerës. Raskolnikovi përsëriti dëshmin e vetë. Epilog. Siberi, në bregun e gjere të boshatisur të lumit, ndodhet një qytet, një nga qendrat administrative të Rusisë. Qyteti ka një kështjell në të gjendet një kamp internimi. Këtu prej 9 muajsh, vuan dënimin i internuari i kategorisë dytë, Rodion Raskolnikovi. Nga data e krimit të tij, ka kaluar thuajse një vit e gjysmë. Në gjyq Raskolnikovi nuk fshehu asgjë. Prokurorin dhe gjykatësin e habiti rrethana se ai i fshehu kuletën dhe sendet nën ngur, pa i përdor ato dhe madje pa e ditur sa grabiti dhe sa para kishte në kulet. Kjo gjë u dha atyre mundësinë të arrinin në përfundimin se krimi u krye në një gjendje të turbullt mendore e të përkohshme. Kriminelli jo vetëm që nuk u përpoq të justifikohej, për madje si kur shfaqi dëshirën të fajsot e vetjen më shumë. Të gjitha këto, si dhe pranimi i sinqert i fajit, ndihmuan në zbutjen e dënimit. Në vëmendje u morën parasysh dhe rrethana të tjera që lehtësuan të akuzuarin. Gjatë periudhës së studimeve në universitet, ai mbajti me paratë tij të fundit një shok të smur. Ndërsa pas vdekjes së tij, u kujdes për të atin e tij të smur e shtroi në spital. Kura i vdish, e varosi. Pronarja apartamentit të Raskolnikovit deklaroj në gjyq se ai një herë shpëtoj nga zjarri dy fëmijë të vegjël, duke marrë vetë plak djegjeje. Gjykatësit i morën parasysh të gjitha rrethanat, dhe kriminelli u dënua gjithsej me 8 vjet interni. Pulqeria së cilës të gjithë i thoshin se i biri ishte larguar diku jashtë shtetit, megjithatë e ndjente në shpirt se ati i kishtë ndodhur diçka e keqe dhe jetonte vetëm në pritjen e marrjes së një letre nga Rodioni. Çdo ditë gjendja e saj bëhej gjithnjë më serioze dhe skaloi shumë dhe vdiq. Dunja u martua me Razumihinin. Midis të ftuarve në dasmë ishin edhe Porfiri dhe Zosimovi. Razumihini nisi përsëri studimet në universitet dhe kishtë ndërmend që pas disa vjetësh të shpërngulej në Siberi, sa më afër Rodionit. Dunja i mbështeti për këtë gjë.
Sonja, me paraqirë i Lazvit Regaljovi pas vdekjes, u nis për në Siberi, dhe në letrat që dërgonte, i shkruante Dunjas dhe Razumihinit për gjithçka. Ajo takoi shpesh me Raskolnikovin, i cili sipas fjalëve të saj, nuk tregonte interes për asgjë, dhe gjendja e tij shpirtërore ishte e rënduar. Rinte i ngrysur dhe nuk dëshironte të fliste. Ajo kuptonte qartë situatën e vetë. Nuk priste asgjë të mirë nga e ardhmja, nuk u shqente asnjë lloj shpresë dhe nuk çuditej nga ajo që shihte përreth. Punës nuk i shmangej, ndaj ushqimit ishte thuajse indiferent. Jetonte në një qeli të përbashkët. Sonja shkruante se ditët e para Raskolnikovit nuk i bënin shumë përshtypje vizitat e saj. Por me kalimin e kohës, ndjeu nevojën për to. Madje ndonjëherë kur ajo nuk mundej të vinte, ai mërzitej. Për veten Sonja shkruante se gjatë kësaj kohe ajo ishte njohur me disa njerëz të rëndësishëm. Për të siguruar jetesën, qepte veshje. Kishte pasur sukses në këtë zanat, pasi në qytet nuk ishte modeliste. Ai ishte i smur prej kohësh. Por as tmerrit e jetës në internim, as puna, as ushqimi, as koka e qethor, as rroba cop-cop, nuk e thyenin atë. Oh, ai as e kishte mendje fare të vuajtjet dhe mendimet. Përkundrazi, ai madje i gëzohej punës. Duke u dërmuar në punë fizike, të paktën arrinte të bënte vetëm disa orë gjumë. E çfarë ishte për të ushqimi, kjo supë e shkëlqyer? Kur ishte student, ai dhe këtë shpesh nuk e kishte pasur. Rrobat i kishte të ngrohta, të mira për atë mënyrë jetese. Prangat madje as nuk i djente. Vallët i vinte turp për kokën e qithur apo për rrobat e internimit? Por para kujt? Sonja i druhej ati, dhe ati ti vinte turp para saj. Kështu vall, ati i vinte turp madje dhe para Sonjës, të cilën e mundonte me komunikim për buzës e të ashpër. Por ai nuk turpërohej nga koka i qethur dhe prangat. Krenaria e ti ishte plagosur fort. Ai kishte nisur të smurej nga krenaria e plagosur. Osa i lumtur do t'ishte, nëse do të mund t'a dënonte vetë vetën, atëhera ai do t'i duronte të gjitha, madje turpin dhe poshtërimin. Por ai e dënoi ashpër veten, dhe ndërgjegjja e tij e acaruar nuk gjeti asnjë fajt të tmerrshëm të kaluarën e tij, veç se gabimin e thjesht, të cilën mund ta bënte kushdo. Ati i vinte turp pikërisht për atë që ai, Raskolnikovi, vdiq aq verbërisht dhe i pashpresë, i shurdhër dhe si budalla, nga një dënimi thjesht, dhe duhej të bindej e të nështrohej një dënimi të pakuptim, në qoftë se dëshiron të ta qetësonte veten disi. Dhe fati i dërgoj ati pendimin, një pendim therës që të copton zemrën, që i largon të gjumin, një pendim të tillë nga mundimet e tmeshme të cilit shfaqet në ëndra litari. O, ai do të gëzohej për të, mundimet dhe lotët janë jetë, por ai nuk pendohej për krimin e vetë. Të paktën ai mund të zemërohej me budallëkun e vetë, si që bënte më parë për veprimet e veta të shëmtuara, të cilat e çuan deri në kampin e internimit. Por tani, në kamp, në liri, ai përsëri dënonte dhe vriste mendjen për veprimet e veta të mëparshme dhe nuk i quante ato as pak të shëmtuara si që dukeshin më parë në atë periudhë vendimtare. Në kamp ku vuante dënimin, Raskolnikovi jetonte jetë monotone, pa vënëre shumë gjëra, por me kalimin e kohës, ati fillan t'i bënin përshtypje e shumë, sidomos humnera që gjendej midis ti dhe të gjithë njerëzve që ndodheshin këtu. Të internuarit nuk e donin dhe përpiqeshin të shmangeshin. Me kalimin e kohës, ata nisën ta urrenin. E pas zgjidhur për të, ishte vetëm një pyetje. Pse vall, ata e donin aq shumë Sonja? Ata e shikonin rrallë atë, vetëm do njëherë në punë, kur ajo vinte për një minutë sa të takonte atë. Ndërkohë Sonjën e donin të gjithë. E dinin dhe që ajo e kishte ndjekur atë, e dinin si siguronte jetesën ku banonte. Para ajo nuk u jepte, as shërbime të veçanta nuk u bënte.
Njëherë për Krishtlindje ajo të gjithve u solli byrek dhe kuleç. Por pak nga pak, midis tyre dhe Sonjës, lindën disa marrëdhënie të afërta. Ajo u shkruante atyre letra për të afërmit dhe u aniste me postë. Të afërmit e tyre që vinin në qytet, i lindin sendet në duart e Sonjës, madje dhe parat. Gratë dhe të dashurat e tyre e njihnin atë dhe shkonin në shtëpinë e saj. E kur ajo vinte në vendin e punës të Raskolnikovit, apo takohej me të internuarit që shkonin në punë, të gjithë hiqnin kapelat, të gjithë e përshëndesnin. Në Nokia Sofia Semenova, ti e nëna jonë e mirë dhe e dhemshur, i thoshin këta të dënuar të ashpër, kësaj qenie të vogle të dobët. Ajo buzqeshte, i përshëndesje dhe gjithë e donin. Ata madje e pëlqyen ecjen e saj. Duke kthyer kokën për ta parë si e hidhte hapin, e lëvdonin që ishte kaq e vogël. Madje nuk e dinin pse ta lëvdonin. Tek ajo shkonin për të shëruar. Gjatë kohës që ishte smura, Skolnikovi fliste për qartë. Ati ju duk se bota duhet të shfarosin nga një smundje e paparë, dhe të shpëtonin pak njerëz të zgjedhur, njerëzit e infektuar nga një mikrob. U çmen duke i quajtur të vërtet absolute çdo mendim të vetit, çdo bindje. Ishte bindur se e vërteta gjendej vetëm tek ai, dhe askush nuk e dinte se çfarë ishte e mirë dhe çfarë e keqe. Gjithçka kishte vdekur. Gjatë gjithë kohës që Raskolnikovi ishte smur, Sonja ndi një poshtë dritareve të tij. Dhe një herë ai e parastësisht atë. Dy ditë Sonja nuk erdhi. Kur u kthye në kamp, Rodioni mori vesh sa ajo kishtë qenë e smurë dhe ndodhej në shtëpi. Sonja i dërgoj ati një shënim, në cilin e njofton të se tani ajo po përmirësohej, se smundja e saj nuk ishte me rrezik për jetën, e së shpejt do të vinë dhe të atakonte. Të nesërmen, kur Raskolnikovi i punon të pran lumit, ati ju afrua Sonja dhe i zgjati dorën të rdruajtje. Ajo gjithmonë ja zgjaste dorën ati me druajtje, do njëherë madje nuk ja jepte fare, nga frika se mos ai do t'ja shtynte. Ai gjithmonë i jepte dorën si me neveri, gjithmonë sikur e takonte me inat. Donjëherë heshte gjithë kohën e vizitës së saj. Ndodhte që ajo dridhej dhe dëshpërohej thellë. Por tani, duart e tyre nuk ndaheshin. Ai e vështroi një çast, nuk i tha asgjë dhe uli sit në tokë. Ata ishin vetëm, ata nuk i shikonte askush. Roja atë kohë ishte kthyer në anën tjetër. Se si ndodhi, ai dhe vetë nuk e dinte, për papritur, diçka sikur e rëmbeu dhe sikur e hodhi atë në këmbët e saj. Ai qante dhe i shtëngonte gjunjët. Në çastin e parë, ajo u trem shumë dhe gjithë fytyra i ngriu. Profi nga vendi dhe duke u dridhur pa atë, për në çast e kuptoi të gjitha. Në sytë e saj ndriti një lumturie pafund. E kuptoj dhe për të nuk ishte asnjë dyshim, sa i e do. E dashuron pafundësisht dhe më në fund filloi ajo minutë. Ata dëshironin të flisnin, por nuk mundën. Në sytë e tyre kishte lotë. Të dy ishin të zbehtë e të dobët, por në këto fytyra të zbehta e të smura, ndriste ylli i sardhmes, ripërtëritse, plot rilindje për jetën e re. Ata i rilindin dashuria. Zemra e njërit mbante brenda burimet e pafund të jetës për zemrën e tjetrit. Vendosën të prisnin e të duronin. U mbetën dhe 7 vjet, ndërsa deri atëherë sa mundimet padurueshme dhe sa lumturie pafund. Por ai rilindi dhe e dinte këtë. E ndjente plotësisht me gjithë qenjen e rilindur, ndërsa ajo jetonte vetëm për jetën e tij. Mbrëmjen e pasaj dite, kur u mbyllën kazermat, Raskolnikovi rinte shtrirë e mendonte për të. Atë ditë ati u duk sikur të gjithë të interesuarit isha miqtë e tij, tashmë e vështronin ndryshe. Madje ai nisi vetë të bisedonte me ta, dhe ata ju përgjigjen me ngrohtësi. Tani ai e mbante mend këtë. Por në të vërtetë, kështu duhet ishte? Vallë tani, nuk duhet të ndryshonin të gjitha? A i mendonte për të, kujtonte si e kishte menduar vazhdimisht, kishte shqetësuar zemrën e saj, silte në mend fytyrën e saj të zbehtë, të dobët, por tashmë këto kujtime nuk e mundonin më.
A je dinte se me qdashurit pa fundme do t'i lante tani të gjitha vuajtjet e saj. Në një astë të këmbante unë gjilin. E mori mekanikisht. Këndi bërisht e i saj. Ishte pikërisht a i, nga i cili i ledzoj për njallin e Lazarit. Në filim të internimit, mendon të sa jo do të tërturon të me fen, do t'i fliste për unë gjilin e do t'a detyron të ledzon të libra. Por për habin e ti të madhe, ajo asë njëherë nuk i fali për këta. Asë njëherë madje nuk i përmendi unë gjilin. Ja kërkoj vet a i, pak para se të smurej, dhe ajo ja sovi. Deri tani, a i nuk e kishte hapur, e nuk e hapi as tani. Por një mendim i vezulloj në kokë. Val, mundet që bindjet e saj të mos jenë tani dhe bindjet e mia? Ndjenjat e saj, vuajtjet e saj të paktën? Ajo gjithashtu gjithë ditën u ndje emocionuar. Ndërsa natën madje u smur përsëri, por ishte aq e lumtur sa thuaj se i trembej ndjenjës së saj. 7 vjet, vetëm 7 vjet. Në fillim të lumturisë së vet, në çastet e tjera, ata të dy ishin gati të shihnin këta 7 vjet si 7 ditë. Ai madje as nuk e dinte se jeta e re po jepe jo më kot. Ata ai do ta binte shtrejt. Do ta paguante me heroizëm të madh të ardhsh. Fund.